Qeveria greke e shpall Skënderbeun, hero kombëtar grek, detin dhe himarën na e morën. Alarmi në Shqipëri duhet jetë i madh. Në mesazhin e qeverisë greke për festat kombëtare u deklarua se Skënderbeu ishte hero kombëtar i të dy vendeve. Diplomati dhe shkrimtar i njohur Shaban Murati ka bërë një shkrim në lidhje me këtë mesazh. Ai me anë të një postimi të gjatë në rrjetet sociale analizon diplomacinë greke, duke thënë se Greqia për herë të parë e shpall Skënderbeun hero kombëtar. Ndërsa këtë mesazh kanë zgjedhur ta japin për festën kombëtare të Shqipërisë me anë të ministrit të jashtëm Nikos Dendjas. Shabani shkruan se në kohën kur Greqia jep këtë mesazh, hesht diplomacia shqiptare, qeveria shqiptare, Akademia e Shkencave dhe Historiografia e Realizmit Socialist. Greqia deti na e mori, mori dhe himarën, tani na mori dhe Skënderbeun, alarmi në Shqipëri duhet jetë i madh. Nuk jemi para një lajthitje të një historiani apo të një rapsoti popullor grek. Është ministri i jashtëm grek që e shpall qëndrimin zyrtar se Skënderbeu është hero kombëtar grek. Ndërka që hesht diplomacia shqiptare, hesht qeveria shqiptare, hesht Akademia e Shkencave dhe Historiografia e Realizmit Socialist. Qeveria dhe institucionet zyrtare shqiptare janë të lumtur që marrëdhëniet me Greqinë janë të shkëlqyera, pavarësisht nga çmimi i humbjes së integritetit territorial toksor dhe detar dhe i humbjes së historisë kombëtare. Fundja le të sakrifikohet dhe Skënderbeu për hir të integrimit me Greqinë, shkruan ai ndër të tjera.